Loja ngriva shkriva nga Presidenti, nga Plator Nesturi. Një ditë pas zgjedhjeve të 25 prillit, Presidenti Meta ishte tepër institucional, ndërsa përshëndeti mënyrën e qetë të votimeve, faktin që populli foli nëpërmjet votës dhe që nënkuptonte se njihte rezultatin dhe fitoren e maxhorancës. Kjo qetësi e tij binte ndesh me atë të ditëve më parë, me gjuhën e ashpër dhe ndërhyrjen e qartë që bëri në fushatën elektorale, ndërsa deklaronte se ne si opozitë kemi 90 mandate. Pa hyrë më tej në ato çfarë palosi presidenti gjatë fushatës dhe që realisht eklipsoi në deklaratat e tij, interesin ndërkombëtar për zgjedhjet në vend, në konferencën e djeshme përshtyp, sërish, duket se kemi një dalje nga institucionalia. Një prapakthehu nga qëndrimi i opashëm se e njeh rezultatin, së pari, se ai është ende në proces dhe së dyti, sepse pas ka shumë parregullsi. Në këtë sens, i bie që presidenti do të pres procesin, ndonse nuk bëhet fjalë më për fituesin e zgjedhjeve, pasi po numrohen votat e kandidatëve dhe se i duhet të vendosë nëse i quan të drejta apo jo. Atëherë, pse kjo është tekalim institucional? Pikërisht së pari pasi certifikimi i zgjedhjeve nuk është kompetencë e presidentit. Shpallja e fituesit apo dhe vlerësimet mbi procesin dhe parregullsitë, nëse ka, i takon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Presidenti mund të presë thjesht verdiktin final të KQZ-s, por askush nuk ja kërkon atij të gjykojë dhe të vendosë për procesin, pasi nuk është ai garantuesi i tij. Për më tepër në këtë rast, kur vetë presidenti është etiketuar i përfshirë në fushatë elektorale, dhe ndaj as moralisht nuk mund të pretendojë të luajë rol garantuesi tashmë. Ndaj edhe deklarata e tij e djeshme se në zgjedhje ish vetëm qytetar dhe kish vetëm votën e tij, nuk ngjiti te gazetarët, të cilët ngulmuan në pyetjen mbi dhënien e dorëheqjes pas deklarimeve të mëparshme se do lëshonte postin nëse Rama do merrte 71 deputet. Presidenti ndihet vetëm, pasi nga elektorati PS-s akuzohet se ka shkelur detyrën e nuk i ka përfaqësuar pse ndërhyri në fushatë. Vetëm, pse nga elektorati PT-s akuzohet se me protagonizmin e tij dëmtoi rënd bashën në fushatë. I mbetet vetëm elektorati LSI-s, të cilit i thot sidoqoftë se do viti bashkohet vetëm pas një viti.